Dhoma sensorike është një ambient I përshtatshëm për fëmijët që trajtohen këtu, sepse aplikohen disa strategji relaksuese që pastaj ndikojnë që fëmijët të jenë më të koncentruar gjatë terapisë. Bravo! E kyçe? Bravo! E qelbe? Ta ndryshe! Këndër! Hajde shpirt, edhe një herë për bujna. Hajde, e kaltër. Mirë, e kyçe. Mirë. E uroni ka me më tregu qka është karota? Ka shje shumë. Po, qka është ashpe apo perime? Perime. Perime! Bravo! E Ljori ka me më tregu qfar në gjyre është karota? Karota. Karota shperime. Po, që farë në gjyre ka? Po të ka. Kush e hanë malë shumë t'i karotën? Mali. Mali! O, e Mali! A, shumë mirë! Edhe një kafsh e do shumë karotën. Edhe një kafsh tjetër ljarë. Kush e hanë një kafsh që është e hanë karotën? Lepuri! Bravo! Lepuri e hanë karotën! Bravo! Kone që t'i kom do kartë, a? Kome ju pyjtë juve diqka. Sandwichin, rritat, cëla për këtë një është të shqenë të rrëna? Ta shë shrata e idit. Cëla të sanat që të pëllqimi hongër? Banane. Banane, tjetër? Bukën. Bukën. Bravo. Po? Perime. Perime, bravo. Bravo, rritë. Ta qitat, shumë një, bravo. E, a të më tregani, ljarë që ka bujna me shto? Qëka bujna me? E prina bukën. E prina bukën. Përshëndit. Përshëndetje, Uran. Si kalove sot? Sot kalova shumë mirë. E ti? Mirë. Faleminderit. Si ki emrin? Buna. Buna, sa vjeti ki? 7 vjet. E, qka më të ti po du me do një intervjist në rëtë kapu? Bukër. Apo të pëlqen këtu shoqat? Alkete, Nila, Rëmzije, Edear, Edjili, Ebuna. Jeni shoka? Po. Jeni shok në të mirë në botë? Buna e ka klasë të parë. Buna është në klasë të parë. Faleminderit, Buna. A mujmë të përqaf? Sunita, faleminderit shumë që na prite, që na hape dyrt e shoqatës. Tregom që sa kohë jeve drejtoresh në këtë shoqat? Drejtoresh jam që 3 vitet e fundit, mirë po punoj me personat me autizm që nga viti 2015, dhe më thonë tash e 6 vite, punoj në fillim kam fillu si terapiste, edhe më ndej kam si udhëhecëse, si mbikëqyrës e punës terapeutike, tash jam edhe në rolin e drejtoreshës, mirë po që asnjëherë nuk më mungon ky kontakti direkt me fëmijë, pasi që edhe puna është e tillë që vazhdimisht duhet me mbikëqyrë fëmijët, me analizu sjelljet e tyre, nevojat e tyre, që edhe me pas një plan individual sa më të përshtatshëm. Atmosfera po duket e mirë e punës këto? Atmosfera është zakonisht shumë dinamike, sepse ka shumë fëmijë, ka shumë staf, shumë nevoja, shumë kërkesa, prindër hyjnë, dalin, sjellin fëmijët, po unë
besoj edhe dëshiroj edhe me nda dhe me tjetë që këtu bëhet një punë shumë e mirë, sepse bëhet me shumë vullnet edhe me shumë dashuri, edhe me shumë profesionalizëm. Unë kam fillu mas pari me vajzën time, kam pas dëshirë se mendoj që humanizmi është një vlerë shumë e madhe, edhe kam pas dëshirë me ja prezentu atë vlerë që është moshë të hershme, edhe majda sa herë që ka pushim në shkollë, unë edhe ka shumë dëshirë më në qendër, edhe shoqëru me disa vajza këto shumë, përmendoj me fëmi edhe me një farë mënyre e sjelli këto që me ju ndihmu dhe tjerve, por edhe ajo me marë, me kriju atë konceptin që ka dhe fëmi ndryshe edhe që është, diversiteti është një që shumë e bukur. Prandaj, gjithë fëmi, dhe më thonë edhe roni që ishte adit, dhe më thonë është e mirësa ardhur gjithë, edhe në fakt ishtë dashtë me qenë gjithmonë fëmit me u përzi, sepse ata gjithë janë fëmi edhe gjithë janë shumë të mirë. Këtë aspekt jemi gjithë barabart. Jemi gjithë barabart, fatishem. Faleminderit shumë. Faleminderit ty, Anis, për këtë emision të shumë të bukur, sepse zakonisht gjithmonë kemi bu emisione për autizmin, mirë, po këtu janë protagonist fëmijët, edhe që është shumë e veçantë dhe shumë e bukur. Faleminderit edhe ty për idenë. Ndërsa prej këtu, ne do të shkojmë diku tjetër. E ku? Ta shohim tani. Natyrisht që sot më ndihmuan edhe mami Hatice dhe edukatorët, të cilat janë psikologe terapiste. Sot tet jam e lumtur sepse e mora një super dhuratë nga Urani, i cili vetëm për mua e kishte bërë këtë pikturë. Të faleminderit shpirti. Tash, Urani na vizaton një pizë në borë, e unë ja vendosi edhe pullat si melmesa. Quf, quf,
Po shkodringës, treni vogli kaltët, betun pa veturën e vogleve. Po shkoj në qytet, viri treni vogli kaltët. Po ma baron avulli, a mundë më ndimosh, ty ty më dhjen keq, por nuk mundem. Ja ktheu vetura, ndoshta do të ndimoj zjerë fiksia ma dhe kuqe. Ajo ndodhet në të hyrën të qytetit. Bravo, Urana. Urana, më vetë po pytje, kush kam bet pa avull? Treni vogli kaltër. Treni që fa në gjyre katë kaltër? Po. A po ma të regonë cila është treni? Treni. Treni, që? Po. Nga kush po kërkonë? Më traktoj i gjelbër të punë madhë. Edhe, apo më tregon, kush i ka ofru ndihmë trenit? Vetura e vogël e verdhë. Vetura e vogël e verdhë, bravo! E ta qka vetura me thonë ty? Të lumë, Turana, po? Po! Më po! Faleminderit, Turan! Faleminderit! Urarin a lezoj një prallë shumë të mirë për trenin e vogëlit që i ka mbet pa avull. Shkojmë tutje. Tani do të pushojmë pakës, po do të ham salat frutash që unë ju pregadita fëmijëve dhe më pastaj do të ngjyrosim pak. Është koha e mirë sepse ka borë, por ne nuk kemi të ftohtë. I pyeta fëmijët, a ti hudhin beturinat në tokë? Dhe një zëri pohuan me kokë, jo, pastaj aty më ndihmoj Roni. Tani, Majda dhe Roni na japin një porosi shumë të mirë. Unë dhe shokut e mi duhet të jemi të barabartë, ne duhet të luajmë së bashku. Unë dhe shokut e mia duhet të jemi të barabarta dhe duhet të luajmë së bashku.